Ju kur nuk duhet ta mbani urinën gjatë, dhe ja përse. Kapaciteti normal i fshikësës është rreth 2 gota të lëngshme, dhe madje edhe më pak për një fëmijë. Fshiksa mund të shtrihet për të mbajtur më shumë se kjo, por duke bërë kështu, shumë shpesh mund të jetë e rrezikshme. Mos shkuarja në rregull në banjë për të urinuar nuk rekomandohet. Mbajtja e urinës mund të çojë në disa efekte të padëshiruara. Në një të rritur të shëndetshëm her pas here duke mbajtur urinën nuk do të shkaktoj probleme, por mund të ketë disa efekte të padëshiruara nëse bëhet zakon. Kur fshikza mbushet për gjysmë urinë, ajo dërgon një sinjal në tru, që është koha për të shkuar në banjë. Truri krijon nevojën për të urinuar, ndërsa udhëzon fshikësën për ta mbajtur. Ndonjëherë është e nevojshme për të mbajtur urinën. Mund të jetë e vështirë për të hyrë në një banjë. Nuk ka rregulla të vështira për mënyrën se si dhe kur është e sigurt të mbahet urina. Disa njerëz mund të jenë më të prirë ndaj efekteve anësore sesa të tjerët. Efektet e mundshme anësore nëse mbajmë urinën: dhimbje, infeksion në traktin urinar, shtrëngim i fshikzës, dëmtimi muskujve të legenit, gurët në veshka, a mund të shpërthej fshikza nëse mbaj urinën? Një mit i zakonshëm është që fshikza do të shpërthej nëse një person mban urinën për shumë kohë. Edhe pse kjo është jashtëzakonisht e rrallë, është e mundur. Është shumë e mundshme që fshikza thjeshta anashkaloj muskujt që mbajnë urinën, duke shkaktuar personin të ketë një aksident.